Zonja Kryeziu, në fakt, Kryeministri në Kurti ka patur një presion shumë të madh për formimin e komunave me bashkësi, të komunave serbe, formimin e asociacionit, nga ana tjetër ka patur edhe zëra shumë kritik në Kosovë, se nuk do duhet pranoj asociacionin e komunave serbe pa njojën e reciproke fillimisht. Do të vijoj, zoti Kurti, ti rezistoj, le themi, këti presionin nga të dyja krahët, apo mund të ketë ditën e nesër me një marrëveshje për finalizimin dhe formimin e komunave me bashkësi të komunave serbe? Në fakt, zotri Kurti, qëndrimin që e ka tani për çështjen e asociacionit e ka pasur qysh në vitin 2013, kur edhe ka nisur tema asociacionit dhe është bërë në shkrimi marrëveshjes së parë, dhe në vazhdimësi lëvizjave të vendosje ka qëndruar pra pasaj bindjes që asociacioni nuk duhet lejohet themelohet në Republikën e Kosovës, për arsyet për cilat po besoj jemi të vetëdijshëm dhe se është jashtëzakonisht shumë i rrezikshëm që të ndodhë në këtë moment në Kosovë, por në cilin do moment tjetër përsëri vazhdon të jetë i rrezikshëm. Njëtin qëndrim e kemi mbajtur edhe tani, dhe ne kemi treguar mjaft qartë dhe sot edhe para vetë ndërkombëtarëve që asociacioni nuk bën asnjë mënyrë të implementohet në Kosovë dhe se jemi kundër bosnjëzimit të Kosovës. Dhe besoj që për këtë janë të qartë, qoftë Bashkimi Evropian, qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që po e mbështesin këtë dialog. Dhe ju e dini që edhe në vetë deklaratat e vetë akterve të ndryshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra është thënë që kërkohet themelimi i asociacionit, por sigurisht që kërkohet që një asociacion i tillë themelohet në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra të ketë fillimisht njojën reciproke si bazë të kësaj marrëveshje dhe pastaj mund të shihet si mundësi formimi i komunave serbe? Jo, nuk ka mundësi të krijimit të asociacionit. Ne kemi thënë që asociacioni me bazë një etnie nuk ka mundësi të themelohet në Republikën e Kosovës sepse një gjë të tillë nuk e lejon kushtetuta. Pra në kushtetutën tonë flitet për multietnicitetin dhe asësi nuk lejohet që të krijohet një asociacion i cili në bazë të tij e ka një etni, prandaj si i tillë është i papranueshëm. Ju e dini që kryeministri në kuvendin e mundet Kosova të vendosë kushte në këtë situatë që jemi aktualisht, zonja Kryeziu? I referojmë të edhe 6 kushteve të zotit Kurti për formimin e asociacionit. Shiko, kushtet se a mund të themelohet një asociacion me bazë një etnie apo jo, unë besoj që i vendos kushtetuta Republikës Kosovës, sepse nëse është punuar për kaq vite për promovim të multietnicitetit, ku është esenca që në vitin 2023 kërkohet që të krijohet një asociacion me bazë një etnie Republikën e Kosovës, është në kundërshtim me krejt atë investimin e madh që është bërë ndër vite në Kosovë pikërisht për promovimin e multietnicitetit. Pra, ne kemi thënë që mund të flasim për marrëveshjen e 2013-s, përfshir edhe 6 pika të cilat i ka propozuar Kryeministri Kurti, mbi të cilat ka kërkuar që të diskutohet me palët në kuadër të dialogut, në që të arrihet deri tek një marrëveshje e përbashkët për atë se si do duket ky lloj i organizimit të ri të përmbledhjes së këtyre komunave. Pra nuk do të jetë asociacion, mund të jetë i tipit të forumit ose ndonjë lloj këshilli, por asociacioni i cili ka një etni në bazë nuk mund të themelohet asesi. Dhe unë për këtë besoj fuqishëm që Kryeministri Kurti vazhdon ta ketë po të njëjtin qëndrim. E kuptoj.